Adil Gashi nga Mramuri i Prishtinës. Kjo parcel është mbjellura me mjedër. Kjo parcel ka si përfaqe 2 hektar. Pe vërshimeve tuit është e dëmtuar në gjendjen qëfar edhe e peshihni dikun mbi 50 ari. Domet cilat i kemi të përvjetshme, nuk është dom i cili ka ndodhë veç si vjetë. Ka prish, do me thonë shumë i ka prish, breshën ka ro shumë, ka ro... Dëme u janë shkaktuar edhe fermereve të tjerë të kësaj zone. Me qëtu jetoj, qëtu në Vorna për qëtyne, edhe punoj po ma shumë të për qëtyne në Vorna, shumë e ka dëmtu. Fakte ma të vërteta, ma të gjalla, nuk ka se qysh, na kanë dëmtu dikon rrëth 60-70% vetëm stopi në kanë lënë. Nga komuna premtuan se do të dalin në ndim fermereve të dëmtuar. Kemi komisionin për vlerësimin e dëmve të shkaktuara nga dëmet nga fatkeqësitë natyrore dhe fatkeqësitë të shkaktuara nga njeriu dhe me pranimin e ankesa, me pranimin e komisionit do dalë në vend të bëj verifikimin dhe vlerësimin e dëmeve dhe në bazë të vlerësimit do të bëj edhe kompenzimin e tyre. Fushtica fase, ata që kanë pësuar dëmën nga vërshimet do të